Ishim edhe me marketingun e Nikafem Labin, po edhe marketingun e Radio Televizionit 21 dhe njëra falimderit se cili për juve që jeni pjesë e jona, pjesë e kësaj natë të bukur edhe të veçantë. Pjesa e parë ishte me Labin e Tahirin, unë edhe njëra po i falenderoj gjithë ata cilët janë mbështetësit kryesor që në ndimojnë gjatë realizimit edhe rrugtimit ton të emisionit Nikafem Labin. Falimderit kompania Tafaj për pavinin, për aromën e kafes që ma jepë në studion e emisionit Nikafem Labin. Tashmë pavinin e keni kudrën për Kosovë, në për shumë pika, o bo pjesë e pandashme. Aromë dashurie, që shtë Sinan Vlla Saleu, vjen edhe në studion e Nikafem Labin aromë në dashurisë ma jepë pavini. Falemderit që është pjesë e imja. Valona e Fashion Group, Labinot Gashi, e janë në vizitoni magistralin Prishtin Felizaj, sepse është koha e maturantave dhe zbritja është e madhe për ju. Falemderit po i thëmë edhe partnerit ton Fibullës. Shkoni drejt Fibullës, vendosni ku do të mikalu pushimet verore. E keni shumë më mirë edhe shumë më lirë. Oferta fantastike janë për së cilin për juve nësë shkoni me kalu verën 2024 bashkë me Fibullë. Eris Komi, është kompanija marketingut në Zvicër, që zakonisht të reklamon, jo vetëm të Nikafem Labin, jo vetëm të Radio Televizionin Shtëni, po ku do në për Kosovë, në për gjdo televizion, në gjdo emision, mundëni me reklamu produktin e ju, biznesin e ju, si dë mos ju kompani të cilat jeni në për Evropë. Paul McLean, doj falimderit bashkë me ekipin tëndë, Rubato restorani i cili gjendet në breg djelit, falimderit që është pjesë e imi, Rubato Lounge Bar, kështu që ma mirë për e tomë, se sa nuk është restoran, po është lounge, edhe javlinë, si në mësë për jartë atë rasë në kartë mrekullushme. Okej, unë për shë, me një knatësit madhe për e tomë, që unë nisë për marë drejtë studios Nikafem Labin, sonte, më bëjë qefi që është Ryba Kajtazin. Unë i tomë hajde, e arë si vera, është knatësi me të pas në emisionin Nikafem Labin. Faleminderit shumë që të kam knasimet pas. Knasia është gjithmonë e jam, ja kur jo me ty. Faleminderit shumë, faleminderit, po uroj edhe po besoj që e kena me pas një natë bukur. Qështë, si zakonisht. Qështë, mirë, mirë shumë. Faleminderit për ftesën, deshta me të auru edhe ty rikëthimin në televizionin i stëne, rikëthimin shpitonë në zëmë i me thonë, kështu që më vjenë mirë që je prapë në misteneshë. Faleminderit shumë, mu po mjenë mirë që edhe jena bashk një Nikafem Labin, ku në fakt unë si sëtë për e thëmë, o zëtë sa ka kalu kohë dhe me thonë, sa pjasaj kohë për intervjistës parë. E më barë në vend intervjistën e parë, ku e kemi pas? Në fakt, nuk kom full as njëre për kontaktin e parë me ty, që për mu ka qenë një prej momenteve më të mira dhe më të paharrueshme. Se isha në fillimet e mia të para, edhe përpjekjet për me hy në këtë fush, kanë qenë shumë të mëdha, edhe normalisht kur ti nuk i përvoj, edhe nuk din qysh mu qas, qka duhet me bo mas mire që ti me qenë e sukseshme, e di që ka qenë natën shumë vonë edhe kumani telefonat për i Labit. Dhe më thonë, më doke e pabesushme. Se sigurisht që emisionet të tua kanë qenë njerë zakonisht sukseshme edhe që e ke fitu edhe ke pas dashninë dhe respektin e krejt artistëve. Kështu që na me shumë qef edhe knaci kemi marë pjesë në emisionet e juja. Kështu që thirja kontakti parë ka qenë për mu shumë i rëndësishëm edhe e kujtoj si sëtë. Që që faliminderit për përkrahjen edhe për hapsire. Mu po më vjenë mirë që rritim i bashk, sielim bashk të bukurën edhe deri të këshikuesit. Ndryshime ka pas pjesë e kohë deri të kjo kohë të Ryva, përshkak që pjesë e teatrit, pjesë e filmit, pjesë e muzikës, pjesë sot e serialave. Kështu që edhe të këty, dhe më thonë, prej një vendi, një vend tjetër. E bukur, dhe më thonë, një mikës, dhe më thonë, i bukur, i gëshëtum, po e bukura e mbi gjitha është publiku. Përshka se të ka pranu edhe si Ryvën këngëtare, po edhe në anën tjetër, dhe më thonë, si Ryvën artiste. Po, unë jam njerëzakonisht falenderuese për publikun, që më kanë bështet, më ka përkra, dhe më ka dashë qështë jam. Jam pak eksploruese në natyre dhe kom qef me sprovu vetën, edhe me punu gjana të reja vazhdimisht, kështu që nuk kam qef për najtë me një vend. Kom provu shumë sene, kom qenë aktive si në teatr, si në seriale, si në muzikë, po në krejt paracitjet e mija, unë e kom marrë një feedback shumë mirë prej publiku, kështu që jam me një ose pa tjetër. Unë kësha dashtë me të pytë tani këto momente, se po më shkon mendja gjithmonë të këpjesa e teatrit, edhe pjesa e serialit.
Po nuk e di pse na kemi me zbrit poshtë në teatër dhe kemi me volë, domethënë. Pse? Kemi me volë në teatër, kështu që më tha, "Talo, zemër dash pas civia çysh e ki." Mirë, nuk jam keq, si çysh. Talo teatër, talo teatër. Se jemi gati të shkojmë te vera. Fatmirësisht kohët fundit jam shumë prezant në teatrin, jam bash e lidh, edhe po më pëlqen kjo ndjenjë edhe po e shijoj maksimum se një periudhë bukur gjatë kam qenë në teatër, edhe më kish pas ngu ti për shumë, kështu që jem të edhon maksimumin edhe jem të shiju shumë teatrin, edhe më vjen shumë mirë që e pata mundësin që me qenë aktore rezidente e teatrit Havdush Hasani, një teatr që në një vend që une kom lindë, jom shkollu edhe kom kontribu prej moshës 15 vjetë që kom punu në teatr, për në atë kohë si amatere, edhe tash jom rikëthy si profesioniste. Dasmat. Mirë janë dasmat. Dasmat janë mirë. Na i kongë tre, na i sanë këto momente. Ju mbo pak dhe mille në muzikë, në ashtë ta pse po një nga komod këtë fush, jo komod, po të edin që ka është më komprint, nuk e ki mundësin shumë të më shkepe dhe më ekspiluru dhe më punu në 2-3 drejtime, kështë që përshka këtë angazhimeve të mija të mdoja në teatr, e që të merë shumë energjie dhe shumë koj ki qëtë ditë prova, dush me dhonë maksimumin, në shpeki prova tjera me fmi, kështë që e kam të pa mundur, po qëtë sa po ka mundësi, edhe ko hapsir, po mundu me bo një farë gërshetime. Ndë një kongë për sezonë, se zakonisht që tash është koha e kongëve, nuk i kemë ndu? Jo, e kom e ndu, po sa kom me u realizu, nuk jam e sigurt, unë e shpresoj që dvi kësaj vere me një kongë të mirë. Dashni në qështëki, fmi qështëki? Kur më thu dashni më bjen me më për Feronin, se onë e Feronin, ku je dashnia jam. Kështë që të dy fmi, Dorela, Feronin jam fenomenal, Fidani është mas mirë në botë, unë jam mirë, shu që krejt bashkë jemi shumë mirë. Cili? Fiorella Froni, cili është ma kate? Ma aktrimi, ka muzikë? A, Dorela. Dorela? Dorela, mu i me thonë që është fëmi i talentum shumë në përgjësi në artë, edhe po besej që ka marë pak prej nanës vetë. Kështë unë është presoj që ajo ka me punu në të ardhën diçka në këtë drejtim. Nuk e di se qka, ka talent shumë edhe për valzim, për aktrim, për krejt kështu ka pak një farë miksi. Gjalli ka Fidani, ja? Topin, futbolin. Bravo, bravo, bravo. Dë ngëm, krejt shqiptar gëzohem, o këngëtar, o futbolist. O futbolist, kënë e të dyja për mojim është. Për para e kam pas me që u me bu doktor gjalli në qikën, tash bësh me bu futbolist dhe këngëtar. Fidani mirët me to, për më nëjë stërvitën bashkë, i kanë marë dresat, kretat, o pajisjet me veti edhe lujnë bashkë. Për është që e donë shumë edhe mundet nëse ushtran në dritim, mundet më bu një futboleri mirë. Faktikisht Fitani ka qenë, ka lujt në një periud futbol në Mecadiune në një ekip të Prishtinës, për ka qenë shumë i ri, për nuk e ka vazhdu. Kështu që a i sëtë me thonë, ti hajti se përshku në amelju futbol, e kri pun t'i lenë edhe vjenë. Ljub, a i gati për më shku në teatr? Po shkojmë edhe këto në teatr. Shkojmë në teatr, pa tjetër. Jemi bashkë në teatrin e Lavit, bashkë me Ryva Kajtazin Ryv, është knasësi që sonë të jemi bashkë edhe këtë pjesë këtu. Po më vjen shumë mirë që jemi në teatr, pak ma ndryshe. Diçka dangër. Pytje të rrezikshme. Pytje të rrezikshme. Mo, lavë, mo. A mi anisën e? Nisja ka dalë ka dalë. Mi anisa. Ti matë letave dhe i matronat, mu se rënomet parën. A ki pas në një rallë? Në teatrë që tu ka kushëzu me kushtë me pas? Jo. S'kom pas asë një herë dhe normal, kom dëgju që ka pas si raste dhe vazhdojnë me pas kësi raste, po unë e fatë mërësisht, jo, nuk kom pas asë një herë, por nështë edhe pse një periud gëtë dhe s'kom qenë pjesë e teatrit, po kështu më përgjësi me qa ka të bëjmë një pjesën artistike, jo. A ka pas në një moment Ryva që është dëshpru prej komplet, po ta shumë për flasë komplet sferës artistike, edhe qoftë teatrit, qoftë muzikës? Êshtë pa mundur musë më dëshpru në herë,
ka shumë faktor që të vjen deri te dëshpërimi. Më suksesi I punës tone ose mos hapësira për me promovu punën tone, mandej ka edhe shumë gjana tjera që ty të bojnë më një kecë, për shembull edhe njerëzit për rreth, komunitetit dhe më konë jo I mirë me ty, jo tolerant, ka momente që nuk të presin mirë, edhe që ty të bojnë më një kecë, të lëndojnë edhe mundesh me arme në një pikë që tu aja vlenë, më marrë dhe më balafaqu me kësi njerës, po praj se prap dëshira, vullneti, ambicjet e tua nuk lojnë më dërzu asë një herë, pa varësisht sfidave që ka kë profesion, më ndoj që krejt profesionit, po profesioni jo në është pak ma ndishëm, se jemi komunitet ma I vogël, edhe është luft është me madhe. Kështu që po, kom pas momente që kom thonë aja vlenë, po ja kom dalë. A ka në moment ku në fakt ti do me fshi prej vetës? Pse ekziston që kjo, pse e kom bo, s'kisha dash me bo? Në profesion apo në jetë? Në profesionin, ma mirë po e lëmë, se në jetën e di që I kena baticat edhe zbaticat, po. I kena vështirësit edhe të mirat sfidat e zotit po, që në di. Normal, po. S'po di, nështë ka njëherë prej mos përvojës punon diçka ose punon me një ekip ose që ti menon që je okay edhe ku punu diçka të mirë, po rezultati s'ka dalë edhe aq I kënaqshëm, edhe mas një periudhe kohore kur të paish, thu pse kom vo. ka, po gjithsesi ndryshe nuk mundesh me u rrit artistikisht. Gjatë rrugës bojmë gabime, punojmë mirë edhe jo mirë, po gjithmonë me marë mësim për me punu në projektin tjetër, mi mësu gabimet edhe me qenë shumë e mirë në herës tjetër. Për çka kështë dash mu krenu në të ardhëmën? Une vazhdimisht jam shumë krenuar me vitën tam, për kom fjallën gjithmonë për fushën fushën tem ku në punoj si artiste, më bënë më një shumë mirë fakti që unë vi prej një venit vogël që është po dijeva, edhe normalisht që në një farë mënyre edhe jo mbolizu për këtë fakt që unë vi prej një venit vogël, edhe që ja ku ma rrit gjithë shka me forcat e mija. Dhe me thonë, nuk jem dërzu, kom bënu fort për dëshirat e mija, kom ditë shka po du, edhe nuk jom nalë, nuk më ka nalë pengesat ose therrat një gjembat që të ngullin, kështu që jam kënaqur që gjithçka që kom arrit falë rrugës. Normal mbështetjes familjes, po kom ngulja për me arrit qëllimet e mia. Për kënd të merë malli sot? S'po din, kur jemi të folë për punën, për gjanat që I kom përnu njëtë, na shta për kohën, kisha me thonë. Një periudhë kohore, kur kemi punu, edhe kemi da shumë punën, edhe puna jote është qmu shumë a shumë, ose ti e knaq shumë a shumë me një projekt, ose me një sukses tonin, shumë a shumë se sa sot. Unë e menaj që ashtu, ndryshe I kom prit ofertat, ose ndryshe I kom prit një sukses temin në para 10 viteve, së sa sot. Sot nuk I shijoj shumë. I shijoj, po jo shumë, për para I kom shiju I jashtë akon në shumë arritjet e minja, ose punën, po edhe punën e ekip me kolegë ka qenë ndryshe, kemi shiju ma ndryshe së sa sot. Sot jemi pak të ftoftë. Kisha dashtë mundal tek ata të cilët pak nuk janë, kush të mungon? Qoftë prej njerëzve, në më tonë, tu qoftë edhe prej komunitetit artistik, sepse këna pas humbi. Në fakt, në këtë drejtim, sot ju shtregu bujarë me mu, sepse nuk kam humbë njerëz ose me shumë të afërm të mitë. Kështu që nështëta, për shumë, për respektin edhe për dashnin e madhe që e kom gëzu për të ndjerin Faruk Begulli,
sepse ka qenë ai që unë jom pranu në aktrem, edhe ka qenë pikrisht ai që ka ditë me ndjerë në pa talentin tema dhe kom qenë një prej studenteve të Akademisë së Arteve. Kështu që ka qenë njëri shumë i mirë, i kemi dashë shumë si profesor, edhe për momentin, kur jemi të artin përgjithsi, më nga në Farukë Kulli. Nëse e kështë e pasë për para tash, balë për balë teje, që e kështë? Se dija, e ka pas një energji shumë të mirë, edhe krejtë studentat kemi pas shef më mledhë rrëth ti, edhe më nga tregu histori edhe ngjarjet të ndryshme. Kështu që vëq kisha në e të ofërti edhe kisha në dëgju, mjafton prezenca ti, kishë mjaftu prezenca ti. Okej, qëri është vesi që orejnë të gretë? Ndjeshëmëria. Jam pak ma shumë ndjeshme sësa që kisha dasht me qenë, sepse shumë herë më ka pengu me e thonë ato që one e menaj, ose mja përplasë më tyrë dikujnë që e ka meritu mja përplasë. Kështë që one e o rej, nuk e du këtë pjesë të vetja jeme. Nëse ndina keq, më buj njerëzit më një keq, unë e muj edhe me kajt pa problemat, nuk e muj me mshepat pjesë. Më zë me hira ndonë shumë se mundër me kajt. Më më lëndu shumë, në veçani si kajt. Edhe nuk muj më balafaqu me ty dhe me thonë, abdivisht këshyre dhe kajt, nuk muj me ta këti. E kjo më ka pengu të njëtë edhe më pengon. Pse? Pse duhet me pas këndishmëri? Pa nevoj. Kështu që kjo është njëna previseve të vjetë. Për që kam bani natë mas shumë të? Faktikisht, edhe kjo është një vetë që une nuk e dushëm. Se ka nëherë e dushë me pas i natë. Une nuk kjem tip që maj shumë i natë, para ditë të dhënona, mas ditë të pyrit. Pajtone. Më përgjësi, edhe me shoqni, edhe me familjarë, edhe më përgjësi, nuk kjem tip që maj i natë, i përgëzaj ata njerë që maj një natë, edhe dojnë me ta të rigunë një farë forme që hej ka dalë se nuk i ki mirë edhe që rëone nuk jam të të folë një avë dy mujtët. Pa, në s'moj me bo, nuk kam i natit ma. Vesh nëse e te pranë shumë, atër dje që jo i nati, për nëse nuk kam familjes, nuk mirëna me t'i fare. Për çka në kohë është mas shpeshti? Pak i kish nuk jam tipe dhe që në kohë na shumë, po kove të fundit, nështë ta lodhja pak ma shumë, edhe që dita nuk po mdellë, dhe më dhonë, ankona, pëse po më shkën dita që ka shpejt? Që kjo është një prej ankesave kove të fundit? Për çka lutësh mas shpejshti? Për fëmijët e mi, me pas shëndet, familja e me më konë shnoshemi, që kjo është lutja e me që unë e bëjë qëtë natë. Rruv, e di që e ti nuk të ndalësh, ti e pjesë edhe serialit. Po. Në televizion, po du më ndalët e kjo, qësh për gjithi, shkaj. Edhe që është përshka? Fatmirësisht, jam pjesë e serialit Bashka Lajk, ku më kam pritë jarë zakone shumë mirë, edhe pëndina shumë komat shumë mirë, është njëri prej serialeve që në publik është pritë shumë mirë. Këj faktu më gëzën shumë, që edhe kur dalë në rrugë, më takojnë edhe gjenërata shumë të reja, jam alërë se sot, më erdhen të tinejgjera, edhe më thanë, më falë, a jeti Merita? Unë e thoshtë, Bashka Lajk, e Merita. Se edhe në serial e kom ma shumë si soprano njëna, Merita në fakt e kom emrin, kështë që jarë zakonisht është knaci, ku të që po hy, po m'japin komplimente, edhe kjo më bënë më një jarë zakonisht mirë. Oshtë interesant se gjithdo serial më bënë më ndë emnat, edhe ty edhe pëj asaj kohës e ki pasë, një emën në atë periudën e parë. Po, vazhdojnë, po kjo nuk është, do me thonë, gjaj keqe. Mun vjen mirë që, do me thonë, ka rezistu me dekada roli e minës, edhe më komentojnë shpesh, edhe gjenërata që në pak ma të mdhaja në mosh, e kanë dashë jeshtë zakone shumë atë personaj, edhe une e gëzona për këtë fakt se është një personaj që unë kom qenë shumë e ri, kur e kom kryu, është kryimi jemi, e kom kryu vetë dhe kom shkru tekstin vetë, kështë gjithë shka është e jemi, kjo më gëzonë ma shumë, këtë fakt. Rruv, qëri ka qenë komenti mëj bukur që i kitonë ndë një herët e përbikant? Jo që i ki marë, që i kitonë dikuj? Që i kom thonë, s'po dim, edhe si
si natyrë nuk e kam që shprehna shumë. Unë njerëzve ju tregoj me vepra si sa të rëndësishëm edhe kush janë. Kështu që për fjalëve nuk ja u kam fort. Se di, nuk du mi ja u shpre njerëzve fjallën, kom qef, mi respektu, jëm tip që i respektoj shumë njerëzit edhe boj për ta, kështu që kjo është njëna prej formave mi ju të regu që kush janë ata për mu. Po, nuk pritoj edhe me ju dhonë komplimente qovë për duken, qovë për karakterin që e kanë, po specifikisht diçka së është që po këtuat. Masi nuk i patën ajo fjallë, se tash me si përshëndetë, unë në me qatë fjallë, kështë që përdojë shumë bukur. Sonte, falim derit shumë, në pata knatësin, derin që të pata, pjesë të misionit i kafem lave. Më falim derit, knatësia është gjithë mone jemja, unë e se dija këmë thonë që i vetë një gazetar, që në unë nuk i thëmë kur jo, është lave. Edhe kështu që sajmi bashk, unë nuk e di kur, po e mendoj për mi këtyr dosandet vjetëla. Si për shambull? A jeni gati për shambull tjetë Zanfina me kohën bashkë me përjetu tjetën e dënë që mu ka kujtu, ka jo martë, është një prej intervistave më të këndshme që unë sare e rishikoj, unë e keshi me lotë. Për ndryshe, Zanfina është një prej kolegive që unë e du shumë edhe kam e raport shumë të mirë edhe shumë kanë që me tëmë, ka marrë mali me pa dhe me folje dhe me kesh me tëmë, po ajo intervjist është e paharush me të më tëmë. Nëse realizojmë vejrën si vjetë, kështu që presa dhe ty dhe gjithë qysh, se dhja kemi me qenë të kanë shme si në atë vetë. Po, besoj që po, se me zanim si të buoni bashkë, këtë dy atë shmërë më abete shumë. Bashkë patë edhe shëndet edhe gjithat mira të zonë. Faleminderit edhe shumë suksesem. Ryba Kajtazi në teatrin Lapit, besoj që ke shumë e sinqertë.